për rojë në shekuj, jeta dhe vepra e ndërojës. Njëri, një për të gjithë ditë një parullë, ka parullë më të madhe kjo, të gjithë në stullë në krim në treqët e shëndërojë. Po jenë vere në Moska, ku shove t'ja boni qarta, ne me të shemim dhe karta. Jemë qau, qau policire të pashkohet të një qiri pashkje vetëme. Se dojë në barbandetja Shqiprini, i bërë me shkollë, i bërë me uzina, i bërë me fabrika dhe me hidro centrale. Gjithë në stërë në krim në treqët. Si shkanë popët islam, një profet që quët Muhammed, edhe kristianet, një profet që quët Isa, kjo është profeti Shqiptarit dhe Shqiptarit. Pambashirë, pambashirë nga njerëzë. Ne, idealet komuniste, do t'i ruajmë fanatizëm, do t'i mbrojmë, do t'i qojmë për para, dhe kur të lindem me Rogja, që për këtë s'kemi dëshim do t'i lindë, t'i ketë idealet komuniste të gatshme. Se dhe verori qajnë vjetë dhe njërën në këtë shumë, edhe në njërën dhe njërën. Politika që lunë partijë socialiste, të shkimtarje partijës punës dhe partijës rrësë, është e shkëllqyër. Pambashisht se ne nuk mund të akumë, sepse ne nuk jemi një gjendë të bëjmë një preferencë, të akumë të imë, a ka kapime, a s'ka, a s'ka kur kapime, a e dini pse, se porta e hekurt është gramoz rrëtë. Po, rolën kryesor, e luan krye e ekologi të thejo, edhe krye filozofi shqiptar, Ramista Ipani, edhe një rapa Ramista Ipani, të rojë sa maljet. Ti është një në Shqipëri, sot duket i forë. Ai është i fort, për deri sa ne nuk do t'jemi në barikat, kur ne të ngrihemi në barikat, për të vdekur, si shka vdekur, pra të kanë, ju siguroj, se kapitalizmi në Shqipëri, fashizmi në Shqipëri, e ku të qofë, do të dridhe prej nesh, dhe dashur ajo e ardhmja jonë do të triumfoj. Ne luftojmë për kombin, prof për kombin, prof shqipi, në në nërë të nërë të nërë. Santo Vale, o Santo Shtefa, zoni Shqipe, zonatja vrite, qitë popullë e dritë e qitë, e për hoqa dhe mundja sketa, Santo Vale, o Santo Shtefa, zoni Shqipe, të gjithë ditë një parullë, ka parullë më të madhe kjo, të gjithë në stullë në krim në treqët e shëndërojë.